Sa fëmija ka met jetim, oj motro. Ka qyri vjetë që na. Shkon në social. I qënë burri fëmin ja gruja. Kur u konë? Po kjo është maskarallak i njerëzimit. Vallahi kur bëhet e rrehnja për motra aty s'ka gjo. Po do punë shka në shtëpi, nuk bën mi thon burrit. Se unë e di rast, han çu gatuj. Ai tu gatu, ai qysh e ke flliq kuzhinën, ku ja ka unë i flaker. Tha pa i ka thirr policinë. Ti çojnë me atë zë veç te parja, te kerri, te telefoni, tani bëhen prishet për çdo ditë. Po tash edhe femna po punoj për jashta, Po do punë shka në shtëpi, nuk bën mi thon burrit. Se unë e di rast, han çu gatuj. Ai tu gatu, ai qysh e ke flliq kuzhinën, ku ja ka unë i flaker. Tha pa i ka thirr policinë. Edhe ka me 3 muaj ditë në burg shtëpiak i shkreti. Vallahi gjynaho. A është që kjo edhe gjyna me e rreh për shembull grun? Ti mos i bë punë të shtëpisë, çka i takojnë grus. Amo me e rreh grun, a menon ti që nuk duhet me e bë? Po e qyre, unë e pa e rreh grun, s'mi bën 3-4 sopë, po duhet me rreh për ditë. Vallahi kur bëhet e rrehnja për motra aty s'ka gjo. Shko udhës tonë, unë shkoj udhës teme. Nuk u me të rrenë, po me të folne. Po thash ma herë, një njeri që ka edukat familjare dhe që beson Zotin, edhe e merr e shleton Kuranin, se ku ta shletojsh Kuranin e gjon njeri vetin, si femna si mashkulli. Ai nuk i thot burrit, bane qëtë punë, bane që Për shembull, shej pulat, se ai ka punë tjera. Po, që nuk janë as edukat familjare s'ka, As ka Kurani lidhje s'kam edhe të një rrugën. Nuk jam besim. Kur si jem besim, Zotin nuk e shuhmi. Po e besim nëpërmes Kuranit. Pejgamberi alejhi selam s'e shuh, po e besim nëpërmes Kuranit. E, tash unë e ti që pushimin shtu, qysh muj me tradhtu unë e ty ja ti mu. Po duhet me konë bindën te Zoti. Nuk lun puna kurrë. Amo nuk janë bindë as si qojnë me atë zë veç te parja, te kerri, te telefoni, tani bëhen prishet për çdo ditë. Edhe lon fëmijë jetima. Sa fëmija ka met jetima oj motro. Ka qyri vjetë që na. Shkon në social. I qënë burri fëmin ja gruja. Po kur u konë kjo? Nuk ka edukat familjar, nuk ka besim në Zotin. Edhe hoxhallarët janë mirë mirë, por një pjesë e hoxhallarëve vallahi e kanë shullën. Dojnë mu tranu mas pare, se mu vjen inat se unë jam fetar. Edhe vallahi nuk ban me thonë, veç unë i besoj mu ka pranu umra, se i vetmi jam n'Qabe, kemë kam po me plis bardh, e tu falë të lumë ka një mu Zoti, unë kam shumë i fort, vend s'kum lonë pa hic. Në Medine shok djemve, se i kam dy djem hoxhallarë jashtë. Medine dalshin dhe roba si malisht jam shok i Api, jam shok i Fatus, Meke që ashtu, ka s'um ka çu Allahi rujt. Edhe unë besoj mu kam pranu, çka kum bon lutje, te sot për shumë mu kam pranu. Inshallah e pranu gjithë muslimanëve që shkujnë. Inshallah. E keq, me fëminja. Këtu një herë u konë Zvicër, i kum po fëmin e vogël, dalë ke një film televizor, ti qini më kom bellinzum. Oj mam, gjoma, sa ta mam i thujnë. Oj mam, blema një babë me pare. Filmi. Tash ka orë Kosovë. Me thonë fëmija, fëmija shqiptar musliman, blema një babë me pare me thonë. Se se ka babën, ose se ka nënën. Ka raste nëna thë si du fëmin, daj fare, edhe jesin me babën. Ka shumë të raste me nënën se me ligj të Kosovës, fëmijë 8 i bëjnë 18 vjet, po duke me me nënën. E të një social me shku. Po kjo është maskarallak i njerëzimit, shkatërrimi, një degjenerim i njerëzimit. Për që social, hajde burrë merri. A ka fnejt me tonë, e ka pas grugën, për shembull dhe burrë. Se jemi shumë gjendje të vështirim. Qika është ma djallë 100 herë se djali për babën e nënën. Qashtu plet ka met jetima. Djali këtu një e ka këshyrë babën e nënën. Se do me thonë nunë se të di kapin burrat edhe ka dënë e qënë burrin. Tash se kur bëhen që ato e martohen, i kapin burrat dojnë ty dhe grunë tome. A gruja vetë kur të martohet që ky, ky mos ka më të lëshu syt, ka me të dashtë për të grusë. Vallahi tha, të kije i meqëm. Po pleqt kanë thonë, djali është për emën, që i kanë për zemër. E, tash ti sukur që ta fëmi që i folëm për burrat djeme që i ka që po prishin, një fëmi, dy, tre i lonë jetim, qashtu pleq ka met jetima. Mu më vjen keq. Me thonë sot, edhe tashti, Qikat jenë bo ma djem, s'po foli për atër tanë, se këta në kom folë haftat. Qika është ma djallë 100 herë se djali për babën e nënën. Po, me Ali Krasniqin kem me një vend, dikun e këshpos nënën 90 e kusur vjetë. Tha e, mashallah, tha, plake e forta, po vëlla. A po t'jep marak bërë loke në i sen Ali Krasniqi, se Ali Krasniqi unë shahiri, porin kësu. Tha vëllai dy sene për mjesin marak, he? Ta kisha pas, tha, një burrë ditëve të sodit e një djalë këtyne hershmit. E pse bre loke? Shumë sene po qëtu e ma fort, ha? Djali këtyne e ka kqyrë babën e nomën. E burrin sot, e vallahi burrin sot, se këtu njëherë burrat kanë ardhë musafirt edhe me gjanë. Mu le bukën me ja bo musafirve, mu le gjanë dhe me kusin ju qitë ujë, ju qitë me hangër. E tha burrë veç na kqyr, na e dishmi çka do të me bo. Jo me thëmë. E sot tha burrat, ta kisha pas një burrë sot dhe beluk më mjetë marë, e kisha kapë që thonë, ka të kisha desht e kisha qu. Se do me thonë, nuset sot i kapin burrat, edhe ka dënë e qënë burrin. Edhe tash mjerim kanë mjetë pleqë. Qikat, unë e të mush do ujë që kanë të gurra ka dhis një zërf, e po shkojnë të isha qia, isha, e i shkon një unë të mush do ujë me një djalë 15 vjeçar, e fola shumë në shpi. Ai s'pja mushi synin të isha qia, ai e los po fol, voja në heq, po, unë po du me shti me fol, se kish me ko, terë, no, mal. Thash, Hej, tha ha, thash, lute zoti ishalla s'vin hojna, po me bo me ardh hojna çka bojnë? Çka ke me bo? Tha marrin djalin, tha ma marrin, po kerrin, kerrin. Thash lute zotin ishalla s'vin po nashin, thash në të kapin ty me djalin t'jam ma larg, pse? Thash ju e ka me veti, unë se lëshoj hojnin pa e këput s'kom se lon. O atë ki, tha qesharak, sa fëmi i ki, tha i kam 8 fëmi. Jo, mashallah, thash, po dojka zoti, pe dojshi zoti, dhe atë dheu, po dojke pe dojshi. Çka i ki, tha qe djali shtatë qika. Thash për hajt kofshin, dëshë me shri me fol, se foli. Për hajt kofshin, tha shtatë djem, e kjo qikë. Tha jaran s'po nishe mirë, jo vëlla. Tha tha shtatë qika e një djalë. Thash jo, për qëta s'kum një mirë, po qato e ki djem qëta e ki qikë. Pse? Thash se kur bëhen qato e martohen, i kapin burrat, dojnë ty dhe grunë tome. A gruja vetë, kur të martohet që kë, kë mos ka më të lëshu sytë, ka me dashtë për integrus. Vallahi tha, të ki e i meqëm. Tha, shka po dojnë, në isha unë me plehun e shkua me mu shumë e si në isha qëmë. Tha, para 4 vjetë, më bon 7 qikat, ka nërë, sallon, bob, që ka shtish me shku në qabe. Si fillëm i tak, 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 që e që në qabe dhe më që në në qabe. Edhe një rast e këpo që ashtu në shtime, një unë 5 qika, si këmë po që 50 djetë, atë që, shkullim i kom, edhe 5 qika, thash për hajë 7, 5 djemë. Jo bre tha, thash qika, thash jo qëtu e ki djemë. Vallahi tha mi e ki se e kam bo paret, mi kam pru sa dhënë Ferizaj, që e paret kanë që në qabe. E, po pleqt kanë thonë, djali është për emën, qika është për zemër. Edhe vërtet ka dalë që ashtu. Qika është ma shumë për prind. Po, më vjen keq që qikë s'kam. Se kom pas një më ka dekë dhe i djallë, tash katër djemi kam. Inshallah, djemtë e tu kanë me po, ki me pas nipa e mesa, e mesat kanë me ta zavendësu një qikë. Edhe dihet se çdo, çdo kush që e ka një fëmijë, kur bën nipa e mesa, po flas edhe prej prindve të mi, e donë shumë ma shumë se fëmijën e vet. A është ashtu? Vallahi po, po, unë e s'kam qika, edhe djem, Ali Krasniqi sa herë ka lind naj nip jashtë a mrena, ai ka ardhë me zdi ca vetë, edhe kneke. E ka lind do nipa Maliqi që shtun. E pi tham një e, moj Krasniqi më ka kon një e keqe, hem, rejat veç mashki. Edhe lëft su Krasniqi s'bojnë femna veç mashki. Po, besa dhe lëp mosh, e, e vërtetë. Qëtash një lëp ma ka bu një femën se gjithë mashki mi kam bo. Në shti sholla në rej ma bon në, në mes. Kallzom, çka të ka met peng në herë një tone? A, a të ka met marak me e pas një qikë, për shembull? Vëllai, qikën e kum pas, po e murë zoti. E me pas qiku mirë, po aty nuk do shumë bon bon marak, se veç zoti që ka shkru. Na sa dush menojmë, bane planë e tjetër, sa dush që ka shkru zoti ka më bo. E, mu veç mjet një marak. Këtë popull, Të kisha me shti në rrugë të islamit edhe në rrugë traditave kombëtare, se e kemi shumë udhën. Se vallahi është, është një proverb popullor, thot, një të keqe që e përjeton një popull, në qoftë se harron shpejt, ka me përjetu shpejt. Unë mas luftës në Reçak, i kam dojtë e babës, e më qiti të një unë i puna, Thanë që sallon basimalisht kemi nejtën 85 vit. Thash në diçka të veti, he. Që ata që kanë nejt burra e gra, e keni shumë mirë, pizojt, po. A ka nërë mas luftës, thash, në, asnjë s'ka ardhë. He, thash, kjo mjerimi junë. Unë e ka të shkoj, se unë në luftë nuk jam konë këtu, unë jam konë Zvicër. Edhe ka ra Lum Haxhiu, Hajdin Abazi, që kur ka shku Holbruki në Junik, ai ka hi matë në udhë. Ai me telefon pikos, Maliq, a plotëso këto kushte ju. Edhe një ashta Salihi Pejës u konë argau, edhe ai pi luftën kanë, ai plotësoi që i mas hajde Maliq. Edhe s'ko marrë, ju meta atje unë, me familje. Bile Jashari ka dek vorrin Prishtinë, tash ja kum gjetë vorrin.